Ja cili është fajtor, sipas Ana Lleshit që kënga e saj nuk u prit mirë. Ditën e sotme, Ana ka qenë ftuar në program reunion. Ajo ka folur për këngën e saj të parë, e cila u komentua shumë negativisht. Ndryshe nga sa deklaronte më parë në intervista ku shpreh se kishte talent në muzikë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sota e tha se njerëzit nuk mund të presin shumë prej saj sepse e ka realizuar këtë projekt thjesht për qef. Më pas u shpreh se faji është i kompanisë me të cilën ka punuar, sepse ka publikuar versionin demo të këngës dhe jo përfundimtarin. Ana tha se do e fshi këngën dhe do e rihedh me versionin e sakt. Është një problem që ka ndodhur nga ana e kompanisë ku unë punoj. Është hedhur demo dhe jo varianti përfundimtar. Nuk ishte më kuptim ta fshija kur e kuptova. Njerëzit e kishin dëgjuar, por do të rihidhet sërish. Thank you.